Rikthehemi bashkë në transmetim të drejtë për drejtë, nderuar shikues, të erë me një bisedë në studio. Me mua në studio është kolegja Klodiana Lala. Klodi, përshëndetje, mirë se vjen. Mirë se u gjeta. Ke siguruar raportin e policisë për plagosjen më pas arrestimin e Orges Bilbilit. Çfarë thuhet në këtë raport dhe si e sigurove? Në fakt, Nisida, arrestimi i Orges Bilbilit sigurisht që po të ishte një situatë e ndryshme nga kjo që është sot në Shqipëri, do të kërkonte një vëmendje të jashtëzakonshme mediatike, përsa kohë që bëhet fjalë për një eksponent shumë të rrezikshëm botës krimit organizuar. Sigurisht që është pjesë e punës time siguroj dokumenta zyrtare ose jo, të cilat realisht hedhin dritë mbi këtë ngjarje dhe vendosëm në fakt ta trajtonim këtë çështje përsa kohë që ka detaje mjaft interesante. Ky është një raport i mbajtur në datën 10 prill 2020, pikërisht në ditën kur ka ndodhur ngjarja, në orën 13, nga punonësit e policisë së forcës së posaçme Shqiponja dhe konkretisht dy punonësit e policisë të cilët kanë qenë të përfshirë në këtë ngjarje. Bëhet fjalë për seksionin shigjeta. Unë i kam emërtuar në fakt shigjeta X dhe shigjeta Y, pa dashur në fakt të identifikojnë në një farë mënyrë ata dy efektiv policie që ishin realisht të përfshirë në këtë ngjarje të rëndë, ku Orges Bilbili dhe një qytetare mbetën të plagosur, u qelluan nga oficeri i policisë, i cili në fakt meriton respekt, e kam thënë dhe më herët. Ata shpjegojnë se kanë marrë turnin në orën 6 të mëngjesit, pasi kanë bërë instruktazhin nga komandanti i togës në orën 5:30 dhe kanë vijuar deri në orën 14. Kanë patur detyrë me motorët e tyre të cilët janë me targa A5XX, unë i kam emërtuar në fakt për të mos i identifikuar, dhe AV4XX edhe personi tjetër. Të dy kanë filluar, pra dy oficerët e policisë, pra të forcës posaçme Shqiponja, kanë nisur patrullimin në zonë, pikërisht thon ata në orën 11:35, kemi qenë duke patrulluar me motocikleta në kryqëzimin e rrugës Sitki Qiqo me rrugën Arkitekt Sinani. Në këtë moment kanë konstatuar dy persona të cilët në pamje të parë kishin një lloj dyshimi që këta persona mund të mos kishin autorizimin, pa e menduar në fakt se do të ishin persona me rrezikshmëri të lartë shoqërore. Në këtë moment thotë kemi vendosur të bëjmë verifikimin e tyre nëse kishin ose jo një autorizim. Në këtë moment janë vënë në ndjekje për të verifikuar nëse kishin autorizim për të dalë nga banesa në kuadër të masave kufizuese anti-Covid-19. Tani si përshkruhet kjo pjesë pa? Atëherë pikërisht ky është momenti, theksoj thotë në pamjet parë, njëri është pikërisht oficeri që ka qelluar Orges Bilbili, që këta persona na u dukën të dyshim, sepse nga mënyra se si ishin të veshur, njëri prej tyre mbante në kokë të vendosur kapuçin e xhupit të errët, ndërsa personi tjetër mbante në kokë një kapele sportive. U bëm thirrje të ndaloheshin, por asnjëri prej tyre nuk pranoi dhe filluan të largoheshin me vrap. Pra ishte pikërisht ky momenti i parë që ata kanë tentuar të largohen. Ju thash që i kam koduar shigjeta X dhe shigjeta Y. Shigjeta X është vënë në ndjekje me motor me personin i cili në fakt më pas rezultoi të ishte i shumë kërkuar i Orges Bilbili, një personazh mjaft problematik, i përfshirë dhe autori kryesor bashkë me Lart Haxhiun në një masakrë në 2017 në qytetin e Lushnjës, ku tentua aso kohë në fakt të ekzekutoi Nipi Aldobares. Në këtë moment thotë kam konstatuar që ai ishte i armatosur, më drejtoi pistoletën, unë i kam bërë disa herë thirrje dhe i thash që patjetër duhet të ndal policia, nuk duhet të largohesh, ai më thoshte largoju dhe konkretisht i bën thirrje. Pra në momentin që policia bënte thirrje, e kishte identifikuar? Jo, nuk e kishte identifikuar akoma kush ishte, pra ishte vënë policia në ndjekje, kishte konstatuar që ishte një person i armatosur, por ende nuk ishte një identitet. Mos u afroni, do t'ju vras, mos u afro më pasi është kthyer nominalisht punonësit policisë që e ndiqnin, sepse unë do të vras. Në këtë moment, thot punonësi policisë, duke qenë se nuk po më bindej, kanë vijuar ndjekjen më pas, dhe ndërkohë një moment ai filloi të ecte mbrapsht. Sa ka zgjatur kjo ndjekje? Ka zgjatur të paktën 500 ose 600 metra. Në këtë moment, thot, momentin që u kthye mbrapsht për të ecur, pra, dhe më drejtim me fytyrë nga punonësi policisë, në këtë moment thot i ra pistoleta dhe duke qenë se e mori me të shpejt, pra manovroi në rekord, e mori pistoletën dhe në momentin që ma drejtoi, unë isha i sigurt, thot punonësi policisë, që do qëllonte në drejtimin tim. Në këtë moment thot kam nxjerr pistoletën dhe kam qelluar në drejtim të tij, në pjesën e poshtme, pra nga këmbët, dhe aty ai ka mbetur i plagosur, por gjithashtu kam parë, thot punonësi policisë, edhe një qytetare e cila ishte e plagosur, por sigurisht ishte pa lidhje me dy personat. Ndërkohë nga ana tjetër, punonësi tjetër i policisë, shigjeta Y, pretendon dhe shpjegon që ishte duke ndjekur në fakt personin tjetër, i cili ne kemi thënë edhe më herët ishte një bashkëpunëtor i ngushtë i Orges Bilbilit dhe ai një person i shumë kërkuar, të cilët kishin jetuar një muaj pra përpara se sa të ndodhte ngjarja me qera në një banesë në zonë,
përballë shkollës pikërisht ku edhe ndodhi ngjarja. Në këtë moment thot ai u fut në një rrugicë dhe kisha të pamundur ta ndiqja sepse dëgjova krismën e armës dhe u detyrova të shkoja tek punonjësi tjetër për të parë se çfarë kishte ndodhur me kolegun tim dhe doja t'i jepja në fakt edhe ndihmë. Në përshkruhet momenti ku polici qëllon Bilbilin vetëm sepse i kishte drejtuar armën dhe ishte i sigurt që do të qëllonte. Po, dhe ndihej friksuar për këtë arsye thot, megjithatë edhe në momentin që un kam qelluar, atëherë jam afruar pranë tyre dhe kam tentuar t'ju jap ndihmë mjekësore aq sa mundesha, kam njoftuar përforcime në rastin konkret nga ana tjetër, kam thirrur edhe autoambulancën për të ardhur dhe për t'i transportuar më pas edhe në drejtim të spitalit. Tani si ka reaguar pasi është qelluar nga polici Bilbili? Në fakt ka një detaj mjaft interesant, është një detaj që në fakt do duhet të ngrihet një nivel më të lartë, mendoj që kjo është edhe pika më interesante në gjithë të raportet edhe pse i plagosur Orgest Bilbili dhe ju thash që gjeta X po jepte ndihmë qytetares së plagosur, e cila ka folur në fakt ekskluzivisht për News24 më herët pas ngjarjes. Personi tjetër pash që gjeta Y ka ardhur t'i japë ndihmë Orgest Bilbili dhe ta prangosë ndërkohë, sepse me sa duket informacionet sapo vinin dhe detajoshin për faktin që kishte armë dhe presupozoi që ishte një person i rrezikshëm, ai thot shpjegon Gjeta Y që ka tentuar pafund thot nuk po më binte, u bë shumë agresiv, nuk më lejonte që unë t'ja largoja, t'ja kthea duar pra mbrapsh për ta prangosur dhe në këto momente thot tentoi të thyente telefonin, filloi ta përplaste telefonin në tokë, ja kam arritur një moment t'ja nxjerr nga duar thot Gjeta Y, por megjithatë ai arriti ta bënte copash telefonin e tij celular dhe pikërisht është edhe kjo gjë, pra ka dashur dhe me sa duket ka arritur të zhduk të gjitha gjurmët sepse telefoni zhduken apo mund të ketë rekuperim? Atëherë, deri tani nga informacionet që unë kam nga prokuroria, rezulton që telefoni nuk është arritur të rikuperohet, nuk e di se ç'do të bëjnë në ditët e ardhshme ekspertët kriminalistë dhe ata që merren me çështjet e kibernetikës. Unë mendoj që në rastin konkret, ashtu sikurse prokuroria dhe policia shqiptare ka vepruar për ngjarje të tjera të rënda, sikurse për shembull është ngjarja e ish bllokut ku mbeti i plagosur Ervis Martini, telefoni i tij celular u dërguar në Izrael dhe u ekspertua edhe në rastin konkret, duke qenë se Orgest Bilbili ka lidhje shumë të forta me bost krimit organizuar, duke qenë se rezultoni përfshirë në ngjarje shumë të rënda kriminale. Në atë telefon janë mesazhe, janë kontakte, janë të dhëna të cilat mund të shërbejnë prokurorisë shqiptare dhe policisë për të hedhur dritë mbi ngjarje të rënda kriminale. Për këtë arsye, do duhet që ai telefon me çdo kusht të rikuperohet, sepse është nga ato ngjarje që në fakt sot në kohë pandemie sigurisht që vëmendja është e përqendruar në fakt tek shëndeti i qytetarëve dhe pa diskutim që është primare dhe pa diskutim që vëmendja duhet të jetë e fokusuar këtu nga mjekët, nga instancat, por policia dhe prokuroria, të cilët kanë detyrimin ligjor të hetojnë çështjet dhe të hetojnë ngjarje të rënda kriminale, do duhet patjetër të marrin rezultatet e këtij telefoni celular të shkatruar, sepse sikurse shpjegon thotë unë kam ndërhyrë thot punonjësi policisë për të mos e lejuar që Orgest Bilbili ta thyente aparatin celular, por ai në fakt arriti ta thyente. Pra, edhe pse ishte i plagosur, i shtrirë në tokë, i vënë përballë dy punonjësve të policisë, Orgest Bilbili në fakt arriti ta thyente telefonin e tij celular, të thash duke vënë rrezik disa ose më saktë provën kryesore që mund ta lidhte atë edhe me ngjarje të tjera kriminale, sepse duhet theksoj që Orgest Bilbili nuk është një personazh i rastësishëm në botën e krimit, është një personazh i përfshirë në ngjarje shumë të rënda kriminale, i dënuar më herët për çështje trafikut të drogës, i përfshirë gjithashtu në trafik drogrash të forta dhe për këtë arsye do duhet të rikuperohet. Një detaj tjetër që në fakt unë dua ta sjell në vëmendjen e opinionit publik lidhet pikërisht me faktin që personazhet e botës krimit në fakt me sa duket e kanë një vestë të vjetër dhe problematik, sepse sa herë që në banesat e tyre qoftë privata apo të marra me qera ushtrohet kontroll, gjenden shenja sinjalizuese të policisë. Edhe në rastin Orgest Bilbilit janë gjetur realisht sistema policie dhe sende të tjera të cilat me sa duket ai përdorte për të lëvizur i pashqetësuar nga uniformat blu përpara se sa të ndodhte edhe ngjarje të mbetej i plagosur. Ka patur herë të tjera ndjekje për Orgest Bilbilin, ka patur sinjalizime apo informacione policia se ku mund ka patur në fakt vjetra operacione të cilat kanë dështuar në kapjen e këtij personazhi. Ju thash Nisida, është një personazh i cili është konsideruar si një ndër anëtarët më aktiv të bandës Elton Qiqos, i vrarë më herët në kryeqytet, gjithashtu me lidhje shumë të forta me personazhe problematik në zonën e Fushkrujës. Është njohur si Miki Redian Rajzu, dyshua në fakt më herët edhe për ngjarjen për atentatin ndaj prokurorit të Durrësit Arjan Doj, ku për fat keq mbeti i vrarë shoferi i tij dhe prokurori mbeti i plagosur, gjithashtu dhe një tjetër personazh i përfshirë në krim.
Aleksandr Laho ose ndryshe Rumi mbeti i plagosur. Megjithatë, lidhur me këtë ngjarje nuk u siguruan prova. Sigurisht që ka patur 10 operacione të cilat kanë dështuar, janë kryer në disa qytete të vendit, jo vetëm në Lushnjë ku ai mendoi që ka bazën e tij më të fortë, por edhe në Fushkruj apo në rrethinat e saj, sepse atje mendoi që kishte një bazë ku qëndronte. Gjithashtu janë kryer operacione edhe në kryeqytet, po ju thash, duke qenë se mbante sinjalistikën e policisë, me sa duket kishte mundësinë edhe t'i fshihej policisë, sepse këto janë detaje interesante. Janë gjetur edhe një shumë e madhe parash, janë gjetur 10 celular të cilët janë sekuestruar, dhe shpresa më e madhe e hetuesve në fakt është pikërisht fakti që nga këto telefona celular, nëse do të arrijnë të çkodohen, pra të hapen, mund të sigurohet informacion i detajuar. Sigurisht që karantina, pra masat kufizuese tashmë po nxjerrin, nëse mund ta themi në këtë formë, zbuluar disa emra të njohur të botës së krimit, të cilët po bien në rrjetën e policisë, por nga ana tjetër duhet kemi parasysh që janë edhe bandat rivale që në fakt po i nxjerrin zbuluar njëri tjetrin, po trahtojnë, nëse mund ta themi, pra nuk, me sa duket, nuk kanë qëllim të dalin në veprim për të kryer ekzekutime, por po i trahtojnë për t'i quar ato prapa hekurave, pra janë një sër problematikash. Për shembull, gjatë një telefonate edhe një bisede që kam patur me një prokuror kohët e fundit, më tha: Klodiana, duket thanë pamet parë sikur krimi është në gjumë, por në fakt po të dëgjosh ato çfarë ne dëgjojmë në përgjime, do të kuptoni që asnjëherë nuk ka ndalur krimi, pavarësisht mënyrave dhe formave të ndryshme që ka përdorur edhe në kohë pandemie për të shtrirë ndikimin. Po mendoj që këto do të jenë sigurisht detaje interesante që mund diskutohen në një moment të dytë, pasi gjithë kjo situata që ka të bëjë me parandalimin e përhapjes së COVID-19 të ketë përfunduar. Po ndalëm te ky raport për të kuptuar jo vetëm lëvizjet që policia ndërmori në rastin konkret, të gjithë ngjarjen të ndodhur hap pas hapi, por edhe faktin se si kriminalët, edhe kur janë në momentet e fundit, pra të plagosur, të gjunjëzuar, nësa mund ta themi në këtë formë, arrin të kryejnë veprimet e fundit. Si është gjendja shëndetësore e Bilbilit? Ka qenë në reanimacion, në mos gaboj, masa e sigurisë është dhënë në spitalin e traumës, udhtoi në fakt prokurori, një avokat, kryesisht edhe gjyqtari çështjes ja kanë komunikuar atje, sigurisht që ruhet nga masa trepta sigurie, patjetër që në momentin që do të transferohet në ambientet e paraburgimit sipas protokollit që po ndjekin burgjet e paraburgimet për parandalimin e përhapjes së COVID-19, ai do duhet të qëndrojë për 14 ditë i karantinuar në një qeli të posaçme nga personat e tjerë për të parë dhe për të monitoruar nga afër nëse jep ose jo, se mund të ndodhë që edhe të infektohet nga COVID-19, dhe pasi të kalojë këtë fazë, sigurisht që do të dërgohet në një nga paraburgimet e sigurisë së lartë në kryeqytet, edhe ku do të mbahet më pas në pritje të daljes përpara drejtësisë. Tashmë policia është vënë në ndjekje, ju thash, për ta përmbyllur, sepse nuk dua të ha gjithkohon e vyer që do duhet në fakt të jetë në dispozicion të mjekëve dhe ekspertëve të tjerë që kanë të bëjnë me këtë çështje. Sigurisht që shpresa më e madhe hetuesve janë telefonat celular, ata do duhet, sepse në këtë mënyrë mund të shkojnë dhe të bien jo vetëm në gjurmët e kontakteve të tjera, por mund të afrohen shumë afër personit tjetër, bashkëpunëtorit të tij kryesor, një tjetër personazh problematik siç është Laert Haxhiu, i cili në fakt është për momentin një ndër personat më të shumë kërkuar në vend për shkak të përfshirjes në 10 ngjarje kriminale. Ajo çfarë është e konfirmuar deri në këtë moment lidhet me faktin se Laert Haxhiu nuk është gjendur në shoqërinë e Orges Bilbilit, ka qenë një tjetër personazh, ne kemi thënë më herët emrin Antero në mos gabojmë Koldashi, por kërkoj ndjes për mbiemrin, do më duhet i rikthejmë dhe njerë dokumentave për ta konfirmuar. Ka qenë pikërisht ai që është gjetur në shoqërinë e Bilbilit, pra nuk ka qenë Laert Haxhiu. Por megjithatë, provat e lëna në vendin e ngjarjes, sikur se thash, telefonët celular mund ta nxjerrin zbuluar edhe një tjetër personazh. Edhe diçka në fund të bisedës, duke mbyllur me raportin sekret të policisë, nga gjitha kjo situatë shkaktuar nga koronavirusi, nga gjitha lirimet që janë bërë në përburgje, le të themi janë bërë masivisht, ka patur të shumt në numër, sa mund të ndikojë kjo në prishjen e rendit dhe qetësisë publike apo në ngjarje kriminale që mund të shënohen? Në fakt, Nisida, është një pyetje me shumë vend, unë e kam sekur dhe më herët, edhe pse nuk është mbase momenti i duhur. Kohët e fundit, Këshilli i Lartë Gjyqësor, i cili pati një mbledhje të fundit, ka marrë informacion të detajuar lidhur me ca lirime ose me ca zbutje masash sigurie për personazhe problematik, të cilët në një të nesërme mund t'i kthehen aktivitetit të tyre kriminal dhe sigurisht është problematike. Për këtë arsye, ajo çfarë është duke u parë nga Këshilli i Lartë Gjyqësor është që të rikthehet normaliteti, sepse edhe drejtësia është në karantinë, por zhvillohen për momentin vetëm seancat për caktimet e masave të sigurisë apo çështjet që konsiderohen tejet urgjente. Por në fakt është një moment dhe nëse ju
besoj kemi transmetuar edhe News24, ish ministri i brendshëm zoti Gjafa tha se drejtësia nuk duhet të jetë në karantinë, në fakt u ndaj të njëjtin qëndrim me të, pavarësisht rreziku që mund të kanoset nga Covid-19, nëse zbatohen qartë edhe në mënyrë rigoroze masat anti-Covid, mund të kemi një rikthim në normalitet të sistemi gjyqësor, sepse në fakt hetimet nuk duhet të ndalen, gjurmimi i personave të rrezikshëm nuk duhet të ndalë, proceset gjyqësore nuk duhet të mbyllen. Kjo për faktin sepse mjaft personazhet të cilët në një situatë tjetër nuk do të ishin liruar, por në fakt ka ndodhur që për momentin ndodhen në masa të lehta sigurie, siç është arresti shtëpiak, por ndërkohë ajo që është më problematike lidhet pikërisht me faktin që në një të nesërme shumë personazhe problematike do t'i drejtohen gjykatës për shuarjen e masës së sigurisë për shkak të afateve të paraburgimit. Tashmë deri në datën 22-23 janë të pezulluara procese, do duhet ketë një vendim të ri, por unë jam me mendimit që në fakt gjyqësori dhe prokuroria nuk do duhet të jenë në karantinë, sigurisht duke zbatuar për sigurinë e tyre, për sigurinë e familjarëve, për sigurinë e gjithë shoqërisë, do duhet të rikthehen normalitetit. Për shembull, dje në prokurorinë e Tiranës ne kemi transmetuar News24, u vendos në hyrje të institucionit edhe tuneli për dezinfektimin që në një farë mënyrë të jetë një masë parandaluese, po zbatohen disa protokolle, por do duhet të dalin nga kjo situatë dhe të kthehen normalitetit, sepse në të nesërmen, përveç pasojave të rënda ekonomike që mund të ketë vendi, problemeve psikologjike që mund të ketë tek shumë qytetarë për shkak situatës jashtëzakonte dhe mbylljes në banesat e tyre që sigurisht ka shkaktuar ankth dhe frikë, pa diskutim që problematike do të jetë edhe rritja në mënyrë eksponenciale e krimit, sepse kriminalët do të përpiqen të gjejnë terren duke shfrytzuar hapësirat ligjore për të patur ato dhe për të shndruar ato në favorin e tyre. Klodi, faleminderit për bisedën, informacionet që përcove. Shkojmë në një tjetër hapësirë publicitare tani të nderuar shikues, pas pak do të jemi me mjekun Renato Osmenaj, imazherist në Qendrën Spitalore Universitare të Tiranës. Gjatë bisedës do të përcjellim edhe imazhe ekskluzive, foto që dalin për herë të parë të mushkrive me koronavirus, dhe që bëhet fjalë për pacientë që kanë patur sëmundje tjera, tumor në mushkri, për shembull, një pacient i shëruar që ka dalë tashmë nga spitali apo po bëhet gati dalja e tij dhe që nga koronavirusi është shëruar. Pas pak me mjekun në një bisedë, kthehemi në studio.